Përshëndetje, ftojmë të ndiqni lajmet flash. Kryetari I Partisë Demokratike të Kosovës Hashim Thaçi ka reaguar sot pas marrëveshjes së partive opozitare për krimin I koalicionit për formimin e qeverisë. Në një postim në Facebook, Thaçi tha se zgjedhjet e 8 qershorit kaluan si më të mirat e pas luftës dhe teksa po numërohen edhe votat e fundit, është e qartë sot siç ishte e qartë edhe dje se mandatari I qeverisë së ardhshme është partia fituese e zgjedhjeve dhe koalicioni parazgjedhor prej Partisë Demokratike të Kosovës dhe koalicionit për mision të ri. Siguroi qytetarët dhe votuesit se ne do të fillojmë me misionin e ri të zhvillimit ekonomik të vendit sipas hapave ligjore dhe kushtetuese, ka shkruar Thaçi në Facebook. Komisioni I pavarur për media publikoi raportin para prak për monitorimin e fushatës për zgjedhjet parlamentare. Në këtë raport thuhet se Radio Televizioni 21 raportoi në mënyrë të paanshme dhe korrekte. Por ashtu në përgjithësi edhe media tjera nacionale raportuan në mënyrë korrekte. Ndërsa pati vërejtje për disa media që sipas këtij komisioni kanë bërë shkelje të ligjit gjatë e raportimit. 11 qershori, dita e çlirimit të Prishtinës, po shënohet sot me aktivitete të shumta të organizuara nga Komuna e Prishtinës. Çlirimi I kryeqytetit dhe I gjithë Kosovës ndërlidhet me ndihmën e pakursyer të Bashkisë Ndërkombëtare, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian, si dhe të veprimit të drejtpërdrejt nëpërmjet sulmeve ajrore të NATO-s kundër saqeve në ish Jugosllavi. Përveç ngjarjeve kulturore në kuadër të kësaj dite në Prishtinë do zhvillohen edhe aktivitete sportive, ndërsa në orët e mbrëmjes në sheshin Zahir Bajaziti do të shfaqet një koncert. Komandanti I Forcës së Sigurisë së Kosovës, general-lejtnant Kadri Kastrati, shoqëruar nga komandanti I Gardës Kombëtare të Ajovës, general-majori Timoti Orr, po merr pjesë në konferencën e 18 të shefave të mbrojtjes së vendeve në shkruesit të kartës së Adriatikut dhe SHBA-s, e cila po mbahet në Budvë të Malit të Zi. Në këtë konferencë ku diskutohet rreth partneritetit regjional, general-lejtnant Kadri Kastrati po merr pjesë për herë të dytë në cilësinë e të ftuarit special. Sekretari I përgjithshëm I NATO-s Andres Fogh Rasmussen I ka shkruar letër kryetarit të BDI-s Ali Ahmetit, të cilin e ka siguruar se I përkrah me vendosmëri të gjitha përpjekjet për të inkurajuar mirëkuptimin midis komuniteteve të ndryshme në Maqedoni dhe për të promovuar antarësimin në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Në internet u shfaqën pamjet e diskutueshme nga sheshi Tahrir në Kairo, në bazë të cilave janë arrestuar 7 egjiptian për përdhunimin e një femre 19 vjeçare dhe 4 grave të tjera. Regjistrimet janë bërë me telefon celular, ndërsa sulmi seksual u zhvillua gjatë një ceremonie me rastin e inaugurimit të presidentit vendit. Të arrestuarit janë të moshës 16 deri në 49 vjeç. Presidenti Amerikan Barack Obama ka shprehur shqetësimin e tij lidhur me dështimin që në Shtetet e Bashkuara të miratohet një legjislacion modest për masat e kontrollit të armëve. Këto komente Obama I bëri mbrëmvo në Washington pas një vargu të shtënave në shkolla në gjithë Amerikën kohëve të fundit, e veçanërisht pas rastit të djeshëm në një shkollë të lartë në Oregon me që rastu vranë 2 persona. Presidentja e Brazilit Dilma Rousseff ka thënë se vendi I saj është I gatshëm për kupën botërore në futboll, përkundër rritjes së çmimeve, vonesave ndërtimore dhe protestave. Gjatë një fjalimi në televizion, presidentja Rousseff pranoi se organizimi I kampionatit ishte I vështirë, por ajo theksoi se 12 stadiumet janë të gatshme dhe I porositi dashamirët e jashtëm të futbollit se Brazili I mirëpret ata duar hapur. Mbi vendin tonë po mban moti ndryshueshëm, në orët e pasdites pritet që vranësirat jenë më të theksuara, të cilat mund sjellin edhe rreshje shiu. Temperatura më lartë e ditës do shënohet 30 gradë Celsius. Ndoqët lajmet flash, për më tepër vizitoni faqen tonë në internet rrëtëve 21.tv. Mirëmbeqit.